Pas lajmit të hidhur për ndarjen e papritur nga jeta të këngëtarit të njohur Shpat Kasapi, artisti Blero ka bërë një reagim prekës dhe plot emocione, duke nderuar figurën dhe kontributin e tij të madh në muzikën shqiptare. Në postim, Blero thekson se Shpati është një prej artistëve më të shquar të fillim viteve 2000, një zë i veçantë dhe një figurë që la gjurmë të pashlyeshme në skenën muzikore shqiptare. Ai kujton se gjenerata të tëra të rinjsh janë rritur me këngët e tij dhe janë frymëzuar nga arti i tij, duke e vlerësuar me nostalgji dhe respekt kontributin që ka dhënë ndër vite. Duke shprehur tronditjen e madhe që ka sjellë ndarja e tij e parakohshme, Blero shprehet se do të ishte njerëzore që dita e nesërme të shpallet ditë zie, në nderim të veprës dhe jetës së artistit. Sipas tij, shpallja e një dite zie do të ishte një akt respekti ndaj figurës së Shpat Kasapit, si dhe një mesazh solidariteti me familjen, kolegët dhe mijëra qytetarë që e kanë dashur dhe vlerësuar për muzikën dhe ndikimin e tij. Ky ishte postimi që Blero publikoi në rrjetin e tij social Instagram. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.